Min brema e shikues të Radio Televizionit Kosovës, jeni drejt për drejt me emisionin divers, dhe sonte në këtë studio do të flasim për ndikimin social, ndikimin politik, historik dhe medial të gjykatës speciale në imazhin e Kosovës. Duke qenë se është një proces shumë i rëndësishëm për Kosovën, sigurisht që në aspektin juridik dhe politik është diskutuar në shumë studio televizive, por është i pashmangshëm ndikimi social, historik dhe medial që do t'i kushtoj Kosovës për pavarësisht vendimeve juridike që do të miren për këtë çështje. Unë kam kënaqësinë veçantë që sonte në studio kam mysafir të ftuar nga aspekti historik, do të flasim me historianin Bujar Dugolli. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit. Faleminderit juve. Nga aspekti social do të flasim me sociologën Flak Ymiri, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Dhe nga aspekti politik do të flasim me politologën Doret Ymiri, mirë se erdhe Doret. Si faleminderit Katrin për ftesën. Faleminderit juve. Gjithashtu në studio ka qenë paraqarë që të jetë edhe Vjosa Sadriu Hamiti, gazetare e cila ka punuar në këtë fushë që nga vitet e 90-ta dhe ka qenë paraqarë që diskutohet për impaktin e gazetarëve në atë kohë për ta bërë Kosovën pjesë të agjendave ndërkombëtare dhe tani se si do të ndryshoj imazhi i Kosovës në agjendat ndërkombëtare dhe në media ndërkombëtare, por sigurisht që këtë dimension do ta përfshijmë edhe në këtë panel, pavarësisht mungesës së Vjosës e cila arsyetoi mungesën e saj sonte. Jam shumë falendëruse për prezencën e juaj, është një temë shumë e rëndësishme e cila po diskutohet, edhe ju falenderoj që keni pranuar të jeni pjesë e panelit, duke pasur parasysh që ka pasur shumë të atill të cilët janë kursyer dhe rezervuar që të jenë pjesë e kësaj teme. Kështu që me të vërtetë vlerësoj prezencën e juaj. Faleminderit për ftesën. Profesor, po duhet të diskutojmë, po flasim për një proces shumë të rëndësishëm fakt për impaktin në imazhin e Kosovës. Sa çfarë aspekti do ndikojnë në aspektin historik këto procese? Po flasim për proceset e fundit, po edhe për proceset që kanë filluar pas vitit 2000. Shiqo, tash Kosova pas shpallës pavarësisë në 2008-ën patë disa zhvillime pozitive, si që ishin njohja ndërkombëtare e shtetësisë, pavarësisë të Kosovës, mandej vendimi gjykatës ndërkombëtare drejtësisë për legjitimimin e pavarësisë të Kosovës në aspektin e drejtës ndërkombëtare, por problemet që ne i patëm me Serbinë në vazhdimësi, do të thotë mungesa e pajtimit ose raporteve ndërfqisore, lobimi i tyre që ta pengojnë avancimin e Kosovës, ecjes së Kosovës në drejtën, në si të ndërtimin e subjektivitetit, prezencës ndërkombëtare, imazhit saj, ata bën fushat të madhe që të hapin tema të cilat ishin, si të them, çështje shumë të rëndësishme për qëllimin e tyre, por shumë dëmshme për çështjen e Kosovës. Mos harojmë se ata Akademia Shkenca o Artëve Sërbisë që në vitin 2002 pati bërë një, si të thëmë, një program me marandum, dikun prej 9 pikav, ku ndër pikat që ata me ndonin ishte përmisimi i imazhit Sërbisë, ndër pikat ka qenë që duhet ta të lëbojnë aspektin ndërkombëtar, me media ndërkombëtare, me diplomat huaj, dhe ta përmisojnë imazhin e Sërbisë, sepse Sërbia, si që thonin, ka humbur 4 luftra dhe imazhi është për tokë i tyre, dhe ta shta kthejnë imazhin, e ndërhapat që ata mendonin të bënin për këthy imazhin e Serbisë, ishte që duhet të lëbojnë në diplomaci edhe për mes media, që ta shpërqendrojnë edhe ta bartin, ta shpërqendrojnë problemin që çështja në ish Jugoslavi edhe konfliktet në ish Jugoslavi nuk kanë qenë vetëm për fajnë në Sërbë, po aty kanë fajnë dhe Kroatë dhe Boshnjakët edhe Shqiptarët, dhe duhet të bëjmë qmos që të shpërfaqet përgjithësia, edhe të akuzohen edhe të tjerë gjëja për krime që kanë kryer gjatë luftës, se nuk janë vetëm Sërbët. Ata kanë punuar në sistem, dhe më thonë, prej vitit 2002, shteti tyre, qeveria tyre, që të damtojnë Kosovën, të damtojnë Bosnën, damtojnë Malin e Zi, po edhe Macedoninë, dhe kështu ta përmisojnë imazhin e tyre në arenën ndërkombëtare. Ky ka qenë projekti i tyre, pa dyshim që edhe akuzat që janë bënë ndaj luftëtarëve të ushtrisë qendrore të Kosovës, edhe në procesin e Hagës më herët, tribunalit për ish Jugosllavinë,
Dhe edhe në procesin e vuan shumë me këtë ndërtimin e kësaj gjykate speciale, zanafilën e kanë në Beograd, pa dyshim që Beogradi Moska kanë qenë gjithmonë të koordinuara në këtë aspekt, dhe këtu është qëllimi të dëmtohet ecja Kosovës, imazhi saj, edhe të barazohen krimet, po pavarësisht se ne ishim viktima, do thotë ne sulmuam askën në vendin e tyre, dhe ushtria shërimtare ishte një guerilë mbrojtëse që u organizu dhe funksionoi për të mbrojt popullsin, të mbrojt civil të atë sa mundi, dhe tash elementi që tentohet të barazohen krimet ose të shpërqendrohet ajo vëmendja nga problemet që i ka Serbia në raport me faktorin ndërkombëtar, mos distancimin nga politika ruse, mandej mos gatishmëria për të gjetë zgjidhje dhe pajtim me Kosovën. Dhe këtu ata patën sukses, ai lobim i tyre në Shtetet Bashkuara gjatë administratës Obama, mandej edhe tek Këshilli i Evropës, sepse u nis çdo gjë nga ai jashtë quajtur i raporti Dick Martit. Dhe u tha në institucionet Kosovës që do të bëhet një gjykat që do t'i trajto ato pretendime. Dhe tash nga kanë veshtrimi i klasës politike të kohës, ishte e nevojshme që si që vlerësuan atat, ndërtohet një gjykat që do t'i hek këto dyshime, sepse çdo kush e dinte që ajo ishte gënjesht rregulluar dhe nuk mund të ndodhte në rrethonat luftës në Kosovë. Por, unë e kam thënë edhe në mediumet tjera, këj ka qenë gabim i institucionet Kosovës, në ndërtimi i kësaj gjykate, për faktin se çdo krim eventual i gjatë luftës, dhe të thëtë, duhet të trajtohet nga juridikcioni i së cilit shtet, brenda atij shteti, dhe Kosova ka sistem të drejtësisë dhe ka dhe ka mund të trajtoj, shkeljet eventuale, individuale që kanë mund të ndodhin, dhe të mos ndërtohet një gjykatë e tillë. Tash, atë ka pro e kontra rreth kësaj çështje që jo më mirë që është bënë se do ta bënte OKB-ja. Unë mendoj që këtu tash, si thot populli, kur thejet ke rja, mandej ke rrugë sa dush. Por problemi është që këtu ka ndodhë problemi. Unë mendoj që nuk do duhet formon të Kosova një gjykatë që s'ka kur farë ndikimin, po dhe më thonë që si jep kur farë logarije institucionet të Kosovës, edhe është jashtë konceptit sistemi drejtësisë të Kosovës, për faktin që ne patëm tribunalin për krimet në Jugosllavi, dhe çdo pretendim, Kombet e Bashkuara kanë mund t'i vazhdojnë mandat dhe kanë mund të investojnë që trajtohet eventualisht në një krim tjetër, dhe jo t'jetë një forme t'il. Tash, qka duhet kjo ka ndodhë, ajo po funksionon dhe ka ngrit ato akt akuza ndaj një numri pjestarve. Faktikisht është e dhimshme dhe rënd për Kosovën për faktin që është një strukture lartë, dhe thotë presidenti shtetit, në dëtyr ka përfundu me akt akuze, ju është dashtë të ndërprej mandatin e presidentit dhe t'i përgjigjet drejtësis. Kry parlamentari, dy kry parlamentari faktikisht dhe zoti Krasniqi, një shef i grupit parlamentar dhe janë poste udhëheqëset larta që të përfundojnë me një element tillë. Kjo është dëmi, do më thonë, nga aspekti i palës tonë, Kosovës. Ta është nga aspekti i mazhit që ju e diskutoni me drejtë, është një faktikisht për Komitetin Ndërkombëtar, për këtë strukturën e vendemike përëndimore, ky merret si një gatishmëri e madhe e Kosovës, e shtetit Kosovës edhe e vetë pjestarve të cilët ju kanë përgjigjë drejtësis, ju në ofru drejtësis, i kanë braktis postet, dhe thëtë nuk kanë bërë kur farë rezistence dhe ju në përgjigjë drejtësis në aspektin real, kjo merët si të them një pjekje e vetë shtetit Kosovës dhe leadershipit saj për të balafaquar me këto probleme edhe me këto kritika që mund vinë nga faktori ndërkombëtar. Tash,
Për epilogin ne nuk mund të flasim se çfarë epilogi mund të ketë. Po. Dëmi është shkaktuar, por ajo që nuk ndodhi akt akuza për krime ato që ishin pretendimet për trafik organësh e tjera, unë mendoj është një diçka e mirë për faktin se ajo, siç mirë me drejtë e tha ish presidenti, ajo re e zez që ishte vendos mbi Kosovën, se akuzat rana trafikimi organu, do thot nuk qëndron, tash këto akuzat tjera, të shohim se si do të menaxhohen, po atë çka e kam parë si fillim, pretendimet e prokurorisë nuk janë, si të them, të ndërtuara edhe bindëse për të nxjerrë diçka ata në ato pretendime të tyre. Pavarësisht epilogu të fundit, do me thonë, imazhi është ai që është problematik edhe në këtë fazë fillestare. E përmendëm çështjen e pjekurisë, dorajt mendon që ka qenë pjekuri institucionale apo ka qenë pa pjekuri politike, lajthitje, sepse në fund të fundit do të përmendet si proces edhe do të mbetet në historinë e rejtë Kosovës si një proces problematik për varet nga epilogu, sigurisht që tashmë kemi hyrë në këtë fazë, profesori Bujare përmendi, tashmë dëmi është bërë, pothuajse. Dhe në kohën kur jemi tash, pothuajse kemi shumë pak dëm se sa që kemi pasur në fazën fillestare. Do të thoya vetë kur është iniciuar ideja e themelimit të gjykatës, por edhe paraprakisht me akuzat e zotit Marti. Sepse dihet që ato akuza kanë qenë të jashtëzakonshme për Kosovën dhe ka qenë koha kur pikërisht Kosova sa po e mori vendimin e GND-s që e përleqte shpallin e pavarësisë së saj. Pra me që arritëm një, si ta themi, një hap në konsolidimin e shtetësisë, edhe të njëjtën do ta kishim përdorur në arenën ndërkombëtare si një imazh i mirë, me që po flasim për imazhin. Atëherë Kosova është goditur në atë që ka qenë ndoshta kontributi më i madh i saj, përkatësisht çlirimi përmes një ndërhyrje humanitare. Mos harrojmë se njerëzit po akuzohen për shkelën e drejtave humanitare. Pra nëse NATO dhe gjithë ai investimi jashtëm shtuar këtë luftën çlirimtare, kanë arritur që ta çlirojnë dhe ta ndërtojnë një shtet dhe i cili tashmë po konsolidohet në arenën ndërkombëtare, po flas për vitin kur është iniciuar raporti, atëherë kjo goditje ka qenë shumë stresore. Fillimisht ndaj shtetit të Kosovës, ndaj luftës së çlirimtare, sekondër edhe ndaj ndërhyrjes humanitare, sepse praktikisht ka qenë ideja që të vendoset në pas se NATO ka përkrar njerëz që kanë shkel të drejtën humanitare. Pra, kanë vepruar kundrejt asaj që vetë NATO-ja ka vepruar. Prandaj, kjo ka qenë, të thëja, në atë ku një arritje letëvisht e madhe për Serbinë. Dhe goditja për Kosovën ka qenë shumë e madhe dhe amortizimit cilës kënë konsideroj që nuk është bërë si duhet. Se Kosova e ka parë, si ta themi, me jo shumë seriozitet, akuzat, mendoj që ki ka ndodhë në fazën fillestare, kur liderët politikë në atë ku, tashmë ata që po e vuajnë këtë dënim, sigur në edhe Kosova, nuk është që kanë treguar, mendoj, vëmendin e duhur në raport me nevojën për të reaguar shpejt. Dhe më bajtohu me profesorin ku thotë që Kosova është dashur ta trajtoj brenda këtë rast. Por mendoj që mënyra se qyshin qasë në atë ku, pra mendoj me një farë, për mos të në arrogancë, ose mos përfilin ndaj problematikës, se data nga ka dalë, do të ja jashtë kontrolit një moment, dhe me që akuzat kanë qenë të lartë, ato duhet të zbardhen. Kjo na merku, janë bërë shumë vite prej kur ka filluar procesit, do të vazhdojë ndështë edhe për disa vitet e tjerë, ura që të kryet sa më shpejt, por për kaq vite Kosova do të ketë një barë të madhe në procesin e imazhit të saj ndërkombëtar. A është përgjegjësi e gjithë klasës politike që për këto 20 vite kanë arritë që prej pozicionit mbrojtjes së vendit tyre kanë përfunduar në një bankë si të akuzuar me ata që kanë kryer gjenocid? Realisht tregon se sa vështirë ka qenë lufta jonë. Edhe realisht tregon se sa e strukturuar është politika serbe. Vetëm ta kujtojmë diçka. Kosova ndër të tjera është gjatë viteve të pasluftës ka fituar edhe për shkak të historisë së saj. Po. Mbi të gjitha për shkak të historisë së saj, kisha më thënë. Dhe pavarësia ka qenë sigurisht epilogu më i pranueshëm për këtë botën. E kujtoj kuën kur në mediat ndërkombëtare është raportuar për shpallin e pavarësisë, kanë qenë kryesisht edhe emocionale për vetë ata, sepse kanë njoft shumë mirë historinë e Kosovës. Prandaj kjo përmbysje paradigmatike nga një viktim të kthehet pastaj në agresor, për brenda një cikli kaq të ngushtë vitesh, sigurisht tregon për një plan të detajzuar që Akademia Serbe, siç thotë profesori, e ka ngrit dhe ka piketuar saktë çfarë synohet. Dëmet janë bërë, por kam një bindje që kjo do të kalojë dhe po ashtu edhe kam një bindje që pavarësisht që mund të shkojnë disa vite deri të kryet procesi gjyqësor, ata që janë sot
në paraburgim do të jenë absolutisht të rritë. Përflasim për kushtimisht aquaj dështimin ton gjatë këtyre 20 viteve, e cila natyrisht që ka determinuar edhe ndryshimit e sistemit të vlerave në shoqëri. Jo më ka të përmenda në hyrje të emisionit që ka qenë shumë e vështirë me u kompletu paneli, që për qudin time do të thot me fol për ndikimin që e ka këtë gjukat në këtë shoqëri, ku shumica prej nesh që kemi përjetu luftën edhe i dim faktet e gjalla të cilat që ndrojnë në këtë anë, tregon që ka një luhatje të sistemit të vlerave, normave morale në këtë shoqëri. Si e sheti nga aspekti sociologjik? Atëherë, Kaltrina, është shumë knatësi me diskutu një temë shumë ndjeshme edhe pa frikë në këtë studio, sepse gjitha ta bushtetas cilë të sot gjindën atje pa drejtësisht për mua në Hagë. Për atë arsye, unë duke i besuar kauzës e tyre shumë vjeqare me dekada, temje dhe shekullore, me brezat të tonë, për këtë ditë që ne të kemi një demokraci dhe fjallë të lirë, unë pranova me shumë knatësi të diskutoj dhe të mbroj normat shoqërore tradicionale si që na kohije, që i këmë bjetu me breza pavarësisht të ndimit të asimilimit në vlera qofshin ato këmëtare apo edhe njërzore. Unë do të kisha thonë që goditja e parë, kur ka qenë me shkumjën e të parëve në Hagë, ndoshta ka qenë një luhatje shumë e madhe, emocionale edhe e normave themi të poplit tonë, duke u krijuar një konfuzitet se çfarë do të ndodhe dhe një frikë se mos po vihet në lajthitje gjithaj kontributi i gjitha tyre njerëzve që nuk e kanë menduar që do të apërjetojnë lirin dhe e kanë konsideruar vetën të vdekur. Po është ndoshta ndjenja më mirë për se cilin po besoj prej nesh që ka pos mundësi të japat kontribut. Unë në kohën e luftës kam qenë vetëm 7 vjeqare që nuk kam ditë ndoshta as të friksohem edhe nuk e kam ditë qartë se qëfar pëndodhë. Mirë po historiku e familjar edhe interpretime cilat qysh si fmi i ka morë nga familja, une e vlerësoj edhe kam një kauzë cilën do i mbështes edhe do e mbroj deri në momentin e fundit në aspektin tem profesional. Bështetja shoqërore është vrejt me marshin e fundit, edhe vedia e shoqërisë tonë duke besuar në pafajsin e tyre, sepse kjo është dëshmuar shumë vite më parë. Gjendja emocionale e bështetazve cilë të sot janë në Hagë, ka dhënë një fuqi dhe ka fuqizu në normën tonë shoqërore që ka uza për shtetin tonë, pavarësin tonë, tashmë është e palekonshme. Edhe kjo duhet në mboj, ne dhe asë një moment mos në vënë në lajthitje, qofë me mendime tona, qëfar do që t'jena ato, qofë profesionale apo politike, qofë të edhe personale. Lufta nuk është bëmë bi bazat e politikës, lufta nuk është bëmë bi bazat e individve, lufta është bëmë bi bazën e kauzës dhe qlirimin e poplit shqiptar, më saktë të poplit Kosovës. Kështu që nuk ka vend që kjo situatë në vënë në lajthitje apo në vënë në dyshime se a ka qenë pas të lufta e fundit e ushtrisë qëllimtarët Kosovës. Duhet mbrohet si një vlerë nga se cili qytetarë, sepse këtë ja kemi bërë se cili prej nesh vendit. A mendoj se e vlerësojnë si të tilë shoqëria në përgjithsi? 1% shumë e madhe, më sta thëmë në 100%, mirë po kjo dëshmon që vërtit se cili qytetarë besan në luftën e drejtë ushtrisë qëllimtarët Kosovës. Profesor, shpesh është tënë se kemi një harres kolektive në aspektin historik. Mendoj se kjo ka ndodhe dhe me këto 20 vitet e fundit? Dëgjo, tash faktikisht kur njerëz harrojnë historinë, ajo përsëritet. Edhe përsëritja në rastin e Kosovës, si që nga ka ndodhe në event kaluar, mund tjetë shumë e damshme. Prandaj nuk lejohet edhe nuk duhet në kurse si të harrohet historia, të harrohen përpjekjet e poplit për liri dhe pavarësi, të harrohen breza, gjenerata, njerëz të cilët kanë dhënë jetën për shtetë, për liri, për pavarësi, njerëz të cilët kanë dhënë gjymtyrët, që kanë dhënë mundin, kanë dhënë djersën, kanë dhënë paratë për të financu rezistencen.
dhe shumë njerëz në këtë Kosovë janë meritor, jo të gjithë kanë pas fatin të jenë dëshmor, ose martir, ose të kanë dodhë, ajo dhe thot ajo më nuk përseritet, por ata që mbesin, e kanë obligim njerëzor, e kanë obligim shoqëror, e kanë obligim kombëtar, në më thonë vlerat të cilat i ka pas popli për me orë të shtetit e liria, t'i trajtojnë me respekt, me dinitet. Dhe në çdo luftë ka gabime, ka keqkuptime, ka mosmarrveshje, ka ekcese, sepse e tilla është përpjekja për rezistencë. Do thotë, në rast se ne, për shembull, gjatë viteve të 90-ta, sepse unë kam qenë pjesë e rezistencës, të kemi pas mos pajtime me grupe të ndryshme politike, parti, lëvizje, lider e tjera, ajo arsytohet për kohën, sepse dikush ka dash një rrugë më shpejt me artë e liria, dikush e ka pas një strategji tjetër. Po. Dhe kritika që ka ndohë gjatë fundit viteve të 90-ta, gjatë periudhës luftës, aja është kritik e kohës edhe rezistencë e kohës, sepse e kanë pas synimit gjithë vinë të liria. Të liria nga okupimi sërb edhe të vinë të jetë pavarësia me vonë. Dhe ky ka qenë një koncept shoqëror i ndërtuar në klasën politike. Tash gjithë nuk kanë qenë ademja shara, apo femi ladrovësi, ose luftarë të jërë, dhe më hëtë gjithë nuk e kanë pas atë fatë, po dikush ka kontribu në një fushë, dikush një tjetër. Por, është më rëndësi që të tjërët, të cilët nuk janë bashku asaj rezistencës më tranë, që ishte më hëtë rezistencës shlirimtare, dhe luftës shlirimtare, të kanë edhe të vlerësojnë atë, sepse nga kanë dëvështrimi i sodit është letë thuhet, por nga kanë dëvështrimi asoj kohën shumë shtirë të analizësh dikush një iri, një ere, dhe më thonë, t'i lenë të gjitha, t'a ka pushken, delë malë, dhe t'a kuptën malë ose në fushë, gjithë kënë ku ka pas nevoj, edhe t'jetën me vdekin në gjithë qasë, në gjithë minutë, edhe të mos logaritë nasë gjonë për një kauzë të madhe komtare. Dhe kjo është shumë më rëndësi t'ju bëhet me dije generata, t'ju bëhet me dije fëmive, sepse ne sot jetojmë generatat që sot dalin, flasin, në shtetë media, kanë qenë fëmijë të pas alindur, dhe absolutisht nuk kanë idenë se që kanë ndodhë në këtë vend, edhe japin gjykime shpesh edhe të pa drejta për si rezultat që në shkollë se kanë mësu si duhet, ndoshta asë në familje, sepse familja ka pas ndoshta preokupimet jetës e punës e gjitha, nuk i ka përkushtu sa duhet rëndësi me ju të regu fëmijëve që ka ndohë dhe që ka duhet të kenë kujdes ata. Dhe këto mandej në ndodhin këto deformime që janë evidente në këtë shoqërinë e Kosovës. Por tash, se cila epokë historike i ka njerëz, figurat, që i kanë meritën e vetë. Dhe ato edhe në tekste shkollore duhet përfshihen, edhe në mësim gjatë mësimit që nga cikli fillor deri te ai universitar, duhet ju jepet roli e rëndësia si duhet. Po, sa të na kushtoj kjo periudhë e histori, sepse po flasim për kredit e shtetit, e potencuve ma herët, do të thotë, sa jemi të vëdijshëm edhe si shoqëri që po gjykohet lufta e ushtrisë qëndrimtare të Kosovës, që po quhet si organizohet kriminale, dhe po gjykohen kredit e institucioneve të Kosovës. Nuk po flasim për emrat përveçëm, nuk po flasim për subjekte, as për ata si pjesëtar të një partie ose tjetër, po flasim për figura të institucioneve të Kosovës. Dhe në fotografi të gjerë, nesër, pas 10 viteve, 15, kur po diskutojmë non-stop se kemi një harrejtë kolektive, atërën pas 15-20 viteve i bje që generatat të mësojnë historinë për një president ose një udheqës të luftës qirimtare në formë jo shumë të drejtë dhe jo shumë të labdishme për vendin. Dhe thotë, qmimi është shumë i madhë. Po, ndigjav, ajo që ka ndodhë, edhe që aja është e shenuar në aspektin e historisë, aja nuk mund të gjbëhet, nuk mund të ndryshohet. Njerëz të, më kujtohet Bacadem, Adem Demaci, kur dilte të
të fleste në një tribun, fillonin njerëzit të rreshnin shuplak, para se me fillu fjalin, fjalimin e tij, ai thëkë lutëm mos rreni shuplak, para se me ndëgju qa po flasë, se mund do pëndohëni pëse rreth shuplak, se mund do si aqëlloj. Dhe në këtë aspekt të njerëzit e gjallë, është e kuptueshme që gjatë karrierës së tyre, dhe thot, nuk është ndoshta tër ajo epoka e ati individi, kushdo që tjetaj, e lavdeshme si në një periudhë kur e ka pas momentin historik. Pa. Kur ti tash ti nënkuadrohesh për shembull në politikë. Edhe tash politika është një profesion shumë i vështirë, shumë i rëndë dhe nuk mund ta kesh famën ose lavdin kur ke udhëheqë një luftë lirimtare ose kur ke udhëheqë një lëvizje të studentëve ose se ajo ka qenë një moment i rëndësishëm historik. Por historia i njeh ato figura dhe i ka fut në, si të them, analet e historisë, edhe ato nuk mund të largohen. Edhe figurat që janë aktualisht në Hagë, janë pjesë e historisë të vëndshme të Kosovës, me kontributin e tyre që e kanë dhënë në luftën qytetërimtare. Tash kjo është një proces tjetër, është pajtona që është e dëmshme se si ata e kanë formuluar atë akuzë. Unë ndëgjova atë prokurorin, ai thoshte që këtu nuk po gjykohet ushtria qytetërimtare e Kosovës, por individet. Okej, në rregull, nëse qen kanë individet, po pse tër akuzën e ndërton me përgjegjësinë e shtabit përgjithshëm? Po. Domethënë shtabi përgjithshëm s'ka qenë prej 4 individëve. Po. Po ka pas më shumë. Edhe tash nëse këtu ka, si të them, diskrepancë çësia e tyre, sepse unë mendoj që ajo është totalisht e gabushme dhe nuk besoj që kanë me mund ata të argumentojnë në diçka të tillë, se ushtria qytetërimtare e Kosovës ashtu është e njohur në histori, jo vetëm natë që e pasqyrojmë ne edhe që është shkruajtur nga historiografia shqiptare, por edhe historiografia perëndimore, ka pas një mision qytetërimtar, luftës qytetërimtare, kundër okupatorit sërb. Dhe okupatori sërb dhe me gjitha ato strukturat mbështetëse që i ka pas. Mos të harrojmë që okupatori sërb përmes shërbime të tyre sekrete ata janë infiltruar edhe në përparti politike, edhe në luftën qytetërimtare, do thotë ka pas raste kur kanë dalin zbulu, edhe mund të ketë raste në tarë më të zbuluohen edhe tjerë që kanë pas mision. Po. Dhe kjo historia na mëson se këta këtë politike kanë përdorë prej kohën kur lidhja Prizrenit të shfaq si organizat politike ushtarake për me kriju shtetin shqiptar, pej asaj kohë këta kanë fillu infiltrimet, agentura përmes kisha, përmes formav të konzulata, përmes gjëja mësuzve për komunitetin sërm, dërsa kanë pagu shqiptar fatkeq për me kry atentate, dhe më thonë, Haxhizeken, sërbët e vrajnë në momentin kur ngritët figura ti mu bon governator e një vilajetit bashkuar shqiptar, e vrajnë sërbët me atentat. Dhe më thonë, sa vrasje tila me atentate ka pas ndaj personaliteti, sa vrasje të fshekta ka pas që së zhbulu asë njëherë, dhe është fajsu, janë fajsu shqiptartë. Ne ju spjegojmë student për dhjetra e qindra raste prej për ju lidhës Prizrenit se qëfar politike destruktive edhe të rëzikshme kanë bënda i shqiptarve dhe sa kanë ra viktim shqiptartë konflikteve, vlavrasje më zveti, si rezultati asaj që nuk e kanë analizu nga kush për i vje. Po. Më tradita shqiptarit, kur dikush, dikën dhe ka vra, nuk e ka vra fshet. Po. Dhe më thoi, ka pas një farë në atë konceptin e kanunit e regullave, nuk ka qenë qyqarë, as pas shpine, as gjë. Dhe tash, as kush nuk qëtësohën edhe me thonë nga dalë, se ne kemë një armik si së ndalën, se vepruar i kunder me fut për qamje, edhe tash, edhe me këtë proces, ata po tentojnë me fut për qarje brenda shqiptarve. Po, dhe të jo kanë qenë përmes jo këtyne grupimeve, ka pas këtë mision, u që këja ka pas mision që lirimin nga okupimi sërb, nuk ka pas mision as pushtetin, se për qëfar pushteti po flasim, ku ka qenë ai pushtet, dhe s'kemi pas pushtet, shqiptarët kanë qenë në okupim, gjithë
edhe ato parti politike, prej Lijes Demokratike, partia parlamentare, Levizia jonë studentore, në në kemi qenë në kupim, në çdo veprimtari që kemi bën kundër Serbisë, s'kemi pas një pushtet. Po. Dhe kush mendoj që ka pas pushtet, a e ka totalisht gabim, se ne në kupim s'ke pushtet, pushtetit ne kanë pas Serbët. Na kemi punu, me luftu, me kriju autoritetin, me marë, me qliru vendin, ma ndaj me ndërtu vendin si pas asaj strategjie që ka pas klasa politike, levizja politike, shqiptare në vitet 90. Po, pikrisht për këtë, deshan dualem, Doret, a po kontribuojmë edhe ne si shoqëri në vetmohimin e vlerave tona, sepse në shumë raste shohim se ka edhe një keq kuptim të asaj se për çka po gjykohen, sepse ndonjëherë interpretohen se po gjykohen për korrupsion, atje, përderisa po flasim për një akt akuz krejt tjetër, shumë serioze dhe shumë të dëmshme për imazhin e Kosovës. A është kjo mungesë e informimit të shoqërisë, ndoshta një lëshim i mediave, apo është si rezultati diskurset politik që ka qenë për një kohë gjatë ndaj njëri tjetrit për akuza për korrupsion edhe çështje të tilla. Kjo ka të bëjë me atë se si ne e shohim realisht historinë dhe se si shpesh e instrumentalizojmë atë. Të gjithë liderët politikë s'kanë rreshtur së përmendin ushtrinë shqiptare të Kosovës. Dhe kjo tregon se atyre i kanë munguar oferta politike. Pra, sa më shumë flamuj këmtare, sa më shumë fotografi me komandantët legendarë dhe mjashtari, aq më pak plan program qeverisës. Pra, këta s'kan pas plan program qeverisës. Dhe duke qenë se i kanë munguar ajo, është dashë ta mbulojnë atë zbrastir me këto elemente. Sigurisht është dashë diqysh ta kenë një farë pranueshmërie të masa votuese. Fatkesia është se ne nuk e kemi trajtuar si duhet ushtrinë shqiptare të Kosovës dhe figurat kryesore të saj, sigurisht edhe lidhjen demokratike të para luftës, figurën e presidentit Rugova, sidomos pas tekës së tij, nga që shumë çka gjatë këtyre 15 viteve është ndërtuar pikrisht mbi angazhimin, punën, kontributet e tyre, në vend që realisht ne do duhet të ofronim ndoshta projekte të qarta politike. Kjo është gjë e parë. E dytë është se na në fakt e kemi një farë mekanizmi instrumental ndaj historisë. Edhe këtë s'mund ta mohojmë fatkesisht. E keqja është se klasa jonë politike qëndrojnë gjatë në pushtet. Dhe qëndrimi gjatë në pushtet edhe krijon edhe kundështar shumë të ndaj politik. Shumica e tyre që janë sot në Hagë kanë një qëndrueshmëri politike ose angazhim politik 20 vjeçare në periudhën e pas luftës. Dhe se duke qenë për një kohë të gjatë, as më tepër në krijon e pushtetit, të krijon edhe kundështar politik të cilët fatkesesh për shkak të mungesës, ndoshta të kohezionit politike, të vedijes së përgjithshme kombëtare, dinë që të godasin edhe në mbrez kundështarin politik. Jo të rralla kanë qenë diskutimet të kuvendin e Kosovës, kur grupacionet të caktuara politike, gjatë fushatës sidomos, ose pas fushatës, e kanë goditur kundështarin politik për veprimet e luftës dhe pas luftës, kundrejt figurave të caktuar të njërit ose grupit tjetër politik. Dhe nëse këte e mohojmë, realisht e mohojmë një të vërtetë të madhe që na ka ndodhur neve dhe na ka ndodhur në këtë studio. Dhe të gjitha këto kanë qenë të shënuara. Fatkeqësia është që ne kemi pas një përqarje, pajtojmë plëtsisht që edhe kjo përqarje sigurisht ka ardhë nështë me vedije dhe pa vedije dhe pasojt cilet ave do t'i vuajmë edhe për një kohë. Natyrisht, kemi roa prej e tyre. Flak, po përmendim çështjen e identifikimit, vrejt dukshëm një ndarje, një diskrepancë mes shoqërisë e cila vazhdon të identifikohet me vlerat e mëhershme, çfarë do të qofshin ato, edhe një pjesë tjetër e shoqërisë e cila identifikohet ndoshta vetëm me institucionet e reja, me ndërtimin e institucioneve të pas luftës, duke dashur të mohoj komplet historinë e kaluar. Mendon se ka ardhur kjo për shkak të ndryshimeve sociale, ata që janë më tradicionalë në simbolet edhe kombëtare edhe të identitetit, edhe pjesa tjetër që po provojnë të mbahet vetëm me pjesën institucionale dhe jo këtë pjesën historike të është tonë. Shumë gabim ata të cilë të tentojnë të ikin historisë lavdeshme të popullit shqiptar, pa dalun në periudha. Edhe ata të cilë të tentojnë të ikin edhe të identifikohen vetëm me institucionet të reja, është një gabim personali tyre, mund të them edhe jetësor, sepse unë nuk kam lindur 30 vjeqare. Unë kam lindur si gjithë njërzimi. Edhe kështu ne duhet të adim se nga ke mardhë. Unë e polidhëm të profesori i nderum ku ma shumë i kursej prendrit edhe
përgjithsinë e latë shkolla që kanë një përgjithsi jashtëzakonisht të madhe mësimdhënësit, që të kontribuojnë në informimin e brezave të ri për historinë të përgjithshme të popullit shqiptar. Unë mendoj që edukimi fillestar të filloj në familje, sepse na mungon një disiplinë përgjithsi në shoqërinë tonë të edukimit qoftë historik, qoftë religjioz, apo shpeshherë shumë edhe të temave që janë shumë të rëndësishme. Edhe mas ne po i vun pasojat. Qysh ne do të vun pasojat edhe për këtë çështje që sot po diskutojmë. Unë në asnjë formë nuk i kursej familjet edhe prendrit, sepse nga ajo moshë ku fëmijët fillojnë t'i dallojnë gjërat, të dinë se nga vinë dhe kush janë. Çfarë identiteti spori ata kanë. Sepse vetëm kështu ne mund ta ruajmë traditën spori kombëtare dhe shtetërore. Unë për këto vite të cilat kam, ndoshta kam të drejtë shumë pak të flas në aspektin historik, sepse ende nuk kam mbushur obligimet e mia në aspektin shoqëror. Po nëse flasim në aspektin social, kemi pas një social është vërtet një problematikë me identitetin kolektiv, domethënë. Mirë, po kjo po vjen duke u normalizuar, sepse ka qenë një situatë rezistencë dhe konfuze se për çfarë po shkojnë personat gjykohen. Mirë, po ndoshta edhe roli i mediave dhe përcjellja e seancave dhe leximi i akt akuzave ka bërë që të rikujtoj se ata nuk po gjykohen për periudhën e pas luftës politike. Është duke u vënë në lajtitje lufta shërimtare e UÇK-s. Lufta shërimtare ka uza e këtyre personave dhe gjithë personave tjerë që kanë kontribuar në një formë apo formën tjetër. Unë prapë e them që është shumë gabim personale dhe jetësor i atyre njerëzve cilët mundohen të krijojnë kauza duke fshehur të kaluar në tyre historike, sepse ne jemi një popull që nuk kemë pse turprohen për kauzat e tona historike, sepse ne askënd nuk e kemi pushtuar, ne gjithmonë kemi qenë të pushtuar. Atëherë mos të fillojmë ta humbim, ndoshta kur ne gjitha e kemi fituar, mos fillojmë ta humbim identitetin tonë, se pastaj nuk do të na i fal historia dhe vetë ne nuk do ja falim vetës, ndoshta pas 20 viteve apo 50 viteve. Po. Sigurisht është shumë i rëndësishëm edhe dimensioni medial në imazhin dhe këtë çështje që po diskutojmë. Ka qenë një përpjekje e pashoq e atyre pak medjave, shumë pak në fakt kanë qenë që kanë punu në atë periudhën e tash të quaj të tërë informativ, edhe synimin gjithve ka qenë që të depërtojmë deri te media ndërkombëtare. Ka qenë një luftë, krohas gjitha luftrave tjera, që me sensibilizu opinionin ndërkombëtar me çështjen e Kosovës. Sa kemi arrit me mbajt edhe këto 20 vite, po flasim nga aspekti si profesionist, si qytetar, sa kemi arrit apo sa kemi dështu gjatë këtyre viteve, që me rënu ati marë që kemi provu shumë fort gjatë viteve 90 me ngrit si çështje? Jo, në mendoj që tash këtu kur ka konflikt gjenerat, tash e brezash, kur ne flasim për atë përju, të trive këtyre mund t'ju do këtë që nuk është ashtu, po nga jo që e kam përcjellë, sepse unë kam qenë levizin aktivitet edhe rolin e medjave dhe gazetarve të asoj gjenerate, ka qenë jashtë zakonë shumë. Aqë pak kemi pas media, po aqë shumë kemi qenë të informuar. Sëtë aqë shumë kemi media, po aqë shumë jemi dezinformuar, ashtë për të habitur. Dhe me thonë, dezinformim, mandej edhe lajme të rreme, edhe lajme që nuk e dim nga kush sponsorizohen edhe që ka ndodhë, edhe komercializum total për lajka, për gjëra tila, edhe thjesht kjo shkakton, si të them, një stres, një ngarkes shumë të madhe, edhe të popullësia, edhe të trit, edhe të ata që janë më të moshuar dhe i kanë përcjell dhe ju krijon nervoze, gjendje shumë të rëndë. A kemi dështuar edhe në këtë dimension, sepse për agjenda ditore nuk kemi llogaritur që... Po, në mendoj, po, sepse ti ke modelet shtetev që e kanë të reguluar këtë sektor, mande i kanë një vetë regulim mediat, sepse kanë një standard të etike se të gjera dhe në gazetaritet cilat nuk ju lejohet, mande i edhe shteti ju në aspektin e cenzurës,
Po e ka konceptin e licencimit, e të frekuencave, IP-jave, gjera me ditë kush, shka ban, edhe ku regjistrohet dhe ku të regjistrohet, i ka kodet, i ka regullat që duhet t'i zbatoj dhe dikush i monitoron. Në moment që si zbatojnë jam mbyllat, se kështu ndodhë në Kroacijë, në vendet tjera, ndërsa në Kosovë ti e sheh për çdo ditë, turli portali, turli media digitale që nuk e di as kush qëndron, as çka, as çka përhapin. Edhe ky është një problem, mendoj, shtetëror edhe shoqëror, edhe te sektori media, edhe që do duhet të rregullohej se dëgjoj në atë periudhë që po përmendim, gazetari përveç aspektit se gazetari atë informimit, e ka pas edhe një mision tjetër kombëtar nacional për vendin e vet. Po. Prandaj po të pyes, se kemi të bëjmë me politikat redaktoriale. Po, e tash ne i lejojmë vetë sikur ky shteti jonë në regullu, ba, u shpallë i pavaru dhe tash dhe gjonë në regullu dhe ne po mendojmë që jemë vend si kur i BES apo Zvicra o dikush, që s'kem kur probleme, ne kem probleme plët, ky rast të regon që çështja Kosovës edhe pse o shpallë pavarësia, edhe pse o shnjoft nga shumë vende, prap ka probleme serioze, prandaj ne nuk duhet të bëjmë një lok stil as në migracion, as aspektin e lobimit, as aspektin e medjes, të vërtetave, dokumentarve, gjera, sepse kemë ende punë për të bërë. Ne kemë një thëmë armik, sepse një qeveri e cila ishte pjesë e garniturës Miloševićit që i kreu gjenocid në Kosovë, është fatkesisht aktualisht është në ende në pushtet, dhe e në sfidën, pëse nuk po guxon të shpall luft hapur për shkak të NATO-s dhe të perëndimit, do thotë ata ëndër e kanë këtë. Prandaj ne nuk duhet të relaksohemi në atë fazë që atë mendojmë që çdo gjë e kemi në rregull, edhe të themi ka kush merret. Po duke thënë ka kush merret me këtë, na kanë mbetë punë kështu pa u kry. Do secili qytetar e ka obligim për të vërtetën, për të kontribu, për të bë punë dobishme për vendin, për shtetin, në ato detyra, në ato punë ku i kryjnë. Ta është gjithë, së mund t'jem ministrat punëve t'jashme, ose ambasador, ose dikun, po se cilin jeri, në gjithë kontakt, gjithë kun me ditë, që e ka atë dhe, e ka shtetë, edhe është bë me mund dhe sakrificë, edhe duhet në rëthonat që i kryuën njeriut, të fletë mirë, të punoj mirë, për imazhin e mirë, një kontakt, qoftë social që e ka me një të huj, ti të tregoj, për qëfar veni vjetë, qëfar popli jemë, qëfar të kaluar kemë, edhe të përfitohen, si të thëmë, mendjet pozitive, rolin për shambull që e ka rinia jonë, këngëtarët, sportistët, dhe më thotë kjo diplomacia kulturore, është e pazavëndësushme. E ne në këto rrethana, kur kemë kësi sfida si me këtë specialen, do të punojmë në imazhin tjetër, që jo vetëm për sektorit, sa kemë ambasada, konzulata, bëhen aktivitetet tila kulturore, pasqyrohet Kosova, pasqyrohet rinia Kosovës, edhe ky problem që në ka ndohë, prapë pasqyrohet që Kosova është e përcaktume për drejtësi. Do thotë dhe ka dhonë shembuj, cili shtetë ka dhonë shembuj tilë që ka dhonë Kosova. Unë kam qenë ministrë kur Zotira Musharadina ka lënë detyrën, ju ka përgjeli tribunalit Hagës, ka shku vullnetarisht. Ta shikeme dhe raset e fundit, edhe këto janë në aspektin e atyre që e kuptojnë sundimin e rendit, ligjit, drejtsis, shtetit, parimev, që askush sa është nëbi shtetin, këto janë mund, si të them, kapitalizohen pozitivisht për shtetin tonë. Po, janë veprime që duhet ilustruan për impact pozitiv. Edhe këta kur ullën, flasin me faktorin ndërkombëtar. Ok, zëtri, në regull, ne po e bëjmë punën tonë, që e mirë, është një gjykatë, është ndërtu, edhe po i shkullumëtën gjdo detalj. Po, që ka po banë shtetit tjetër? Po. Që ka po banë ata? A i shte minister informacionit Miloševićit? Po. Në një ndëgjohani një intervist Vuk Drashkovi, që ishë minister i jashtëm, ku thetë ku a i shte intervistua nga UDBA Sërbe, pse ka deklaruar që ka raste që Sërbet i kanë vra bashkëpunëtorët e tyre, shqiptarë, i kanë vra ditën, natën, mandej ditën, i kanë akuzu pjestarët e ushtrinë qëndrimtare dhe ushtrinë qëndrimtare që i ka ekzekutu
i ka ekzekutu shqiptarët. Po. Dhe këso raste këta kanë bënë vazhdimësi, edhe kanë vëra edhe sërbët, të rasti pa ndanë pej, ku kanë vëra 3 studentët sërbi, kanë vëra vetë për t'i fajsu shqiptarët. Po. Ose kanë vëra, kanë qenë polic, ose paramilitar, i ka vëra ushtrije shqiptare, kanë shku, i kanë zhvesh uniformat, i kanë vesh me rroba civile, po. Edhe ka shku prokuroria sërbe, ka bon fotografime, gjoja, u që kjoja vrau civil, sërbë, ose vrau. Dhe më thonë, këtë propagandë, këtë sistem shtetëror, dezinformativ, edhe anti-shqiptar, anti-ushtrisë shqiptare, këta e kanë përdorë së sistem shtetëror. Ta shka mbetet, neve do thotë mbetet, ta argumentojmë, edhe ajo mbrojtja që ashtë edhe ndaj këtyre përfaqësuesve të UÇK-s, mendoj që ashtë mbrojtje shumë profesionale dhe nuk dyshoj që ata do të argumentojnë që UÇK-ja s'ka qenë ndërmarrje kriminale, përbashkët kriminale, nëse ka fakte individuale të i kalimit kompetenca, atëherë duhet të adresohet të kush janë ato, jo të ta akuzohen njerëz pse ka pas përgjithësi hierarki. Në hierarki, po. Sepse ushtria shqiptare ka qenë një guerilë e shpërndarë, një ushtri vullnetare, as komunikimin, së unë e di, do të thotë këtë, as komunikimin s'kan mund të kenë prej zonës në zonë, pej fshatrave s'kan pasë, aqë format të komunikimin me ato radiolidhjet të lëllëta që s'kan pasë as frekuencat duhura, mandej asë mjetet komunikimit, sot ne kemë gjitha mjetet e komunikimit, po para mendojnë vitin 97, 98, 99, asë telefoni, mobile, kanë mund të i kenë 5-6 telefona satelitor, sa për në i komunikim me jashtë të diçka. Po, një disorganizim në struktura, natyresht. Po, dhe thëtë, kjo është vërtetu, hierarkia komanduse dhe në tribunalin e Hagës të zotit Limaj dhe zotit Taradinaj, që nuk mund të akuzosh për, si të themë, mos veprim. Po. Sepse ti s'mund sot të kontrolosh, si mos unë i kontrolosh antarët e familjes, që ka bojnë ku dalin një shpis, jo ti po mund t'i kontrolosh 15.000 ose 20.000 ushtarë gjitha ndej, që ndoshta dikush ka hymë ndoj mision, e thamë. E thamë, e përmendëm ajerët, po. Duret, natyrisht e ka qenë qëllimshëm dimenzioni medial, sepse është një prej instrumenteve të propagandës, po në anën tjetër të informimit. Në rastin tonë, ka mundur të përdoret natyrisht si pjesë e informimit edhe të ilustrohen rastet pozitive, u përmendën më herët, çështja e gatishmërisë së politikanëve tonë për të paraqitur në çfarë do gjykate gjatë këtyre 20 vjetëve që i kanë dënu. Sa kemi qenë vetëdijshëm edhe ne në segmentin medial që të ilustrohen këto raste edhe sa kemi dështu të marrë me agjenda ditore në fajsimin e njëri tjetrit, edhe në këtë fushëm për cilë e përflasim? Duke që mediat janë të prira të flasim për gjërat këshia. Prandaj, mundësia për të, së të themi, për të dëpërtu në media për gjërat mira, është shumë e vështirë. Prandaj, Kosova ka qenë temë globale në periudhën e luftës dhe ka humë momentumin pas palës së pavarësisë. Pa. Sepse supozohet që është krijuar një vend dhe pasaj do t'i marrë obligimet. E kje që është se nësë kemi edukim mediatik dhe kjo është tashmë është e konfirmume. Si shoqëri jemi të prirë fatkesisht ndoshta që ti besojmë shumë fjalëve të dhënave të cilat janë thjesht e pakonfirmuara. Por duhet të flasë në një rafsh tjetër, sigurisht në lidhje me këtë, me një përpjekje që ka bërë Kosova në aspektin mediatik për ta promovuar shtetësinë, shtetarinë e saj, përmes një marketingu të njohur si Saçi & Saçi, një farë projekti kompanie që hebraike nëse nuk gabojmë, që ka qenë kontraktuar nga në atë kohë Ministria Punëve të Jashtme e Kosovës, për të promovuar ndoshta diplomacinë publike të saj dhe rrjedhimisht edhe qytetarët të rinj të këtij vendi. Dhe ekspertët thonë që nuk është që ka pasur shumë sukses, për shkakun se ndoshta nuk është marketingu më i mirë për një vend është realisht gjendja e atij vendi. Pra ne kemi promovuar vendin e 2012-ën për numrin e të rinjve, ndërkësh në 2014-ën kemi pasur një ikje masive të tyre drejt Perëndimit. Pra, ndërkaq BBC dhe CNN nuk e kanë transmetuar marketingun e kompanisë hebraike që ka promovu Kosovën, por ikin e trive tanë të cilët nuk është se kanë gjetë shumë shpresë të punës e të mirëqenjes në vendin e tyre.
Dhe prandaj çka dua të them është se imazhi më i mirë në një vend është gjendja reale e tij. Fatkesisht është që ne për shkak të betejave politike e kemi ngushtuar shumë raportin tonë me publikën, me interesin kombëtar, me çështjet e sigurisë kombëtare kështu me radhë dhe prandaj edhe rezultatet po shihen deri në një mas. Sigurisht që përfundimi pozitiv e kur thëmë pozitive, kam fjallin që të mbyllet sa më parë, që është ja e gjyqet që po ndohet tashmë për mes këtyre dhomave të specializume, sigurisht se duhet shihet si një potencial i mirë, por mos të harrojmë kjo është pas 3-14 vitesh ose 15 vitesh kur është ngritur akt akuza. Dhe për kaq vite Kosova akoma vazhdon ta ketë dëmin e madh. Por sa kam vërejtur në aspektin ndërkombëtar, këtë e thonë edhe kolegët tuaj që janë nëpër Evropë nuk është se ka pasur një farë mbulueshmërie mediatike që është ja gjyqjet atje. Po. Sepse Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara, po më në Shtetet e Bashkimit Evropian, ata të interesuarit e din fare mirë se kjo është stisje. Po. Raporti është stisje, është i sponsorizuar, i përkrahur nga Serbia, i projektuar për saj. Madje në një moment media thonë që vetë Dick Marti ka qenë i planifikuar të eliminohet fizikisht nga që tashmë ka kryer misionin e vet. Po. Dhe me që ka kryer misionin e vet duhet të eliminohet si i tillë. Pra çfarë duhet të them është që fatkesisht në këtë aspekt kemi çaluar dhe edhe në kohën kur po mbahet gjykimi mediat pa adresa ose me adresa të dyshimta po vazhdojnë të shfaqin për ditë të dhënat të paqëndrueshme. Natyrisht, një papërgjegjësi profesionale, duke mos llogaritur asnjëherë impaktin që mund të ketë në afatgjuat. Kur po flasim për impaktin në periudha afatgjuate, mendon që ka rrezik në humbjen e vlerave për një periudhë të caktuar të historisë së tretë Kosovës? Nuk dua të besoj në këtë, edhe jam shumë optimiste që vlerat nuk do humbin, sepse kjo është dëshmuar edhe me zotrin Limaj, Haradinaj e të tjerë, cilë ka ndalë të pafajshëm, edhe me krenari ka mbrojt luftën e tyre, ku njëri prej të akuzuarve si zotri Limaj ka bërë një thymje në regullin gjyqësor ku ka qenë edhe dëshmitar, që nuk ka qenë e lehtë për të, ka bërë një dëshmi të luftës pastër të dhe vlerave të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Nëse ne kontribuojmë në këtë situatë, duke ju dhënë hapësirë që njerëzve pa kompetent të lëshojnë informacione, apo të përkrohen dhe t'ju krijohet hapësirë, atëherë që shumica, ose nëse për një kohë gjatë ajo prezentohet te publiku, ndoshta do të filloj zbehja, mirë po nëse mbrohen vlerat ashtu si dohet, ne nuk kemi nevoj që ta mendojmë se duhet zbehun vlerat kombëtare, aq ma pak të ushtrisë shërimtare të Kosovës. A mendo se ka ndryshuar normat morale në këtë shoqëri gjatë këtyre 20 vite? Me tranzicion na kemi pësu shumë rami edhe ngritje në shumë aspekte. Mirë po gjithë se cili ta jep kontributin e ti aty ku e ka vendin. Në këtë formë, ne mund të mbrojmë se cilje sferën e vetë në qoftë në aspektin moral, kombëtar dhe shoqëror. Po. Profesor, në këtë situatë që jemi, cilat do të ishin hapat ose metoda që ti sanojmë ose ti evitojmë disa prej dëmeve që gjithë jemi të vedishëm që do t'i kushtojnë imazhit Kosovës? Jo, unë mendoj shoqëria, jo vetëm shoqëria kosovare në përgjithësi, shqiptare ajo, po edhe partitë politike, edhe institucionet qeveritare, jo qeveritare, do të kenë shumë kujdes, sepse kjo është një lojë përfide e fshiut tonë, Serbisë, e cila me këto akuza dënd shtinë për qamjet brendshme, dhe tëtë edhe akuza edhe për vrasjet enigmatike, edhe për vrasjet pas shpine, gjitha këtu për të fajsu ushtrinë shërimtare të Kosovës, dhe kjo mendoj është një aspekt i rrezikshëm. Ato që ka ndodhur mas 2008-s, se këndej, për këta në cilësinë e politikanëve, shoqëria duhet ta ketë qartë, se ata atje nuk janë as për të bërat ose pa bërat e tyre pas 2008-s, kur kanë udhëhequr institucione politike, partijake, etj. Prandaj, ata janë për një periudhë e cila për ne, është për ju dhe lavdishme që janë lufta çlirimtare për liri dhe pavarësi të Kosovës. Dhe tash në këtë aspekt duhet din t'i bëjnë dallimet, sepse nëse si bëjnë dallimet,
hinë shërbim të politikës të armisëve të Kosovës. Dhe ne ata duhet të shiqojmë për çka janë duke u përgjigjë dhe për aty të bëhet gjykimi. Jo të krijojmë ato simpatit ose antipatit mbi bazat partijake, sepse ata dy janë në një parti, zoti Thaçi Veseli, zoti Krasniqi është një parti tjetër, zoti Selimi është një parti tjetër. Po. Dhe këtu ka, do thot, në aspektin e pozicioneve tyre në kohën kur kanë shkuar atje. Po neve nuk duhet na intereson kjo. Neve duhet na intereson çfarë roli ata dhe kush ishin ata në periudhë që ne e konsiderojmë periudhë të lavdishme dhe për ata duhet ti ta kemë gjykimin dhe të kemë edhe solidarizimin, edhe lutjen për pafajsi, edhe që gjitha ato akuza të dështojnë, sidomos ajo që është për ndërmarrje për bashkët kriminale, sepse ajo është... Po, për krimet kundër njerëzimit. Po, ajo janë shumë e rënd, do më thonë, krimet kundër njerëzimit e ndërmarrja për bashkët kriminale, se ajo nuk i përket rezistencës të Kosovës, edhe nuk munden ata, s'ka shansë ata ta vërtetojnë një gjë të tillë, sepse nuk ka pas një diçka të tillë asnjëherë. Ndërsa, me për çfarë raste, se ata kanë një farë, si të them, një farë pozicionimi që fort edhe nuk e di kush janë ato viktima dhe për çka dhe kush për çka akuzohet. Dhe thjesht në rase, ta nuk kanë arritë për ndonjë ekses, ndonjë problem që ka ndodhë, të identifikojnë personat përgjegjës, po të akuzojnë përgjithësi, kjo është me të vërtet shumë qesharake dhe nuk besoj që mund të ecë për para. Tash, institucionet duhet të kryjnë punën e vetë, me këtë mbështetjen që japin juridike për mes Ministrisë Drejtësisë, partitë politike nuk duhet të rafin gjëks për merita, sepse këtu përmen edhe nga kolegu Durajet që mas lufte kanë fillu me marë meritat pa qena për luftën shlirimtare. Njerëz që duke të ndu, ndoshta ma pak kanë folë ata, se sa tjerë ty të ndu me marë merita për një diçka që faktikisht nuk ju ka takuar. Dhe talemat, si pjesë të lavdishme të historisë të Kosovës, se ajo ka qenë, ka ndodhë, dhe tash është pjesë e historisë. Nuk kemë ne ma nevojë ato të dalim edhe të krekosmi me një diçka e cila nuk është më aktuale. Sot Kosova ka ushtri, Forca Sigurisë Kosovës, është ushtri e Kosovës, e re, bidjen dhe vajzë autri, edhe udheqin misionin e famë shumë dikushëm që ka qenë i ushtrisë shqiptarët Kosovët, po partitë politike duhet të rezervohen, të mos tentojnë me marë merita, pse një udhëhec, qofta i komandant apo çka ka qenë, ka formu ose është me një parti politike dhe tash tentojnë përvecësa. Jo, nuk është ashtu, ajo i përket gjithve, gjithë duhet ta duajnë, gjithë duhet ta mbrojnë, edhe gjithë duhet të punojnë që gjeneratat e reja ta din të vërtetën për luftën tonë, edhe të mos tunden ose lekunden nga jo që ishte për caktimi joni për mu shliru nga okupimi sërbë. Po, Durajet? Që për të themi, unë kam për cilë këtë qështën i mozhët e qështën i ndërkontarizimit e këtu betejat me Sërbin, si dëmës në periudën e pas pavarësis, dhe vërej që qasja saj strategjike është që të pengoj proceset. Ne dim që me njerë pas shpallës e pavarësis, Kosova trajtuos që është që një gjykatë në ndërkomtarët të drejtësis për shpallin e pavarësis e saj, përkasisht për legitimitetin e pavarësis. Pra, studiu se tojnë që me gjosa të kandit për gjigjin, por ideja ka qenë që ta vendosin e një gjëgjë. Pra, shpallë e pavarësis ka qenë një gjëgjë, kushtimisht tënë. Dhe pas taj ne dim efektin dhe diku që nuk kemi arritur ndështë ta kapitalizojmë si duhet. Përshka këtë proceseve që kanë vijuar, sepse Serbia vazhdojnë pastaj me planin bë. Dhe këtu negociatat që janë tash, fatkeqësisht, aty e kanë bazën. Pra, shisë që fa kapitali kemi pas dhe ku kemi mbit. E dyta, dhe kjo do të përfundoj, jem mëse i bindër. Por do të duen shumë vite dhe se tash me do të humim shumë energji, do të plasaritemi përsëri në skenën tonë politike, do të kthehen në kujtesë disa stisje, që të them edhe njëherë, projetet në cilat kanë qenë për ta
ndalë roli dhe rëndësin e madhe dhe historike që ka pasur shtrija shqiptare e Kosovës. Unë konsideroj që në historinë tonë të re, ndoshta nuk jam kompetenti këtë të flas, por dua të ndaj të përshtypje. Ushtria shqiptare e Kosovës është arritja më e madhe që ka pas populli i Kosovës në 100 vitet e fundit. Dhe se nëse ne kemi sa do pak baltuesje në këtë arritje, sigurisht është të sa themi humbje për të gjithë. Por me që kjo nuk do të ndodhë, ne duhet të bëjmë detyrat tona, secili në sektorin e vet, por që nuk guxojmë që ta përdorim politikisht vlerat e pasinueshme të shoqërisë tonë. Fatkesish kjo ka ndodhur, por besoj se kjo do të jetë një mësim që disa gjëra nuk mund të kapitalizohen me votë ose me diçka tjetër, as më tepër në betejat politike ditore. Po, nuk mund të përdoren. Po, Flo? Më së paku është koha që politika ta politizoj çështjen e tanishme të gjykatës speciale, edhe mos të përfshihet në politika ditore, po të merremi me gjëra madhore, sepse ne dim që fshiu jonë Serbia lum një diplomaci shekullore cilën gjithmonë e ka bërë kundër shqiptarve dhe gjithë atyre popujve cilat ka pushtuar, po decidivisht me ne. Atëherë ne të punojmë në interesa kombëtare edhe shtetërore, pa ju dhënë prioritet gjërave cilat mund të na bëjnë një lajtitje. Unë i falenderoj shumë që ishte në studio, sigurisht që ishte një debat shumë konstruktiv për çështje shumë të ndjeshme, fakt që të përbash këtë ston, edhe shpresoj shumë që ka qenë një thirje në këtë vorbulën e informacioneve të shumë të ditëve të sotve, ka qenë një thirje që të tregojmë pjekuri kolektive për një periud të lavdishme tonë edhe për disa vlera që nuk duhet cënohen. Edhe shpresoj shumë që kemi arritur ta përcjellim këtë të shikuesit dhe ju falenderoj shumë që gjatë kohë jeni këtu. Faleminderit. Shikues të nderuar, ky ishte emisioni Divers për sonte, ne do të takohemi më bashkë të premte në ardhshme. Miru pafshim.